Ndodhe mi sot në Dedaj të Pukës për takuar një personazh shumë të veçantë. Ai është 95 vjeç, quhet Ramadan Shkreli dhe është nxënësi i fundit i Migjenit. Ai do na rrëfejë disa copëza nga kujtimet e asaj kohe. Si jeni? Mirë. Sa vjeç jeni? 95, kam minta, po 95 vitë. Në qëfar viti e keni filluar shkollën? 1936. Si e mbani mënda të për ju? Atë në shkollën, shkollën, shumë i vogël. A gjithë kam në shkollën. Migjenin si e mbani mend, si mësues? Migjenin, kur kam shkuar, nuk e kam gjithë, kam gjithë atë dhe shangën e dhe. Shkam bërë shumë ku, i mund dhe ka dhe i kërë mësus. Migjenin. Sa vite ju ka dhënë mësim? Migjenin në gavonë mund, që s'ka në shumë, një jetë e gjithë. Migjenin. Së akë në isë muar. Po një vjetë e gjithë ka ne, për në 38-ën, për të më kohën. Po, a mba një më ndë një moment, ndë një histori që mund të nga të regosh nga ju për ju? Për e ti vetëm një herë mojë më mund. Që këna dalë, pisa këna herë kërë, më dalë me shëzit Këtë dalë në edhe, këtë nga marë tonë, ato në klasën, të klasën, tonë shkollën. Këni bërë ekskursion? Hatë jo, instruksion në thonë. E këtë nga dalë në majhë dhe bishë të rëbunit. Por e mësu se e këmë një vërë shumë, mësu si me edukatë shumë të kërë, është nuk kështë e por i qeshë unë vitë mundë. Po, më shushtu shmuja bëndë. A ju mëson të mirë si mësues? Po, a ju pak mëse, kërë mësues të nga s'ko pak, po. Qëfar moshe ke pas? Po, të e në tërës e gjashën një, të djështë. Migjeni, ka bënë një poezi për një djallë me emrin Luli i Vogël. Me djallë që ishin për i shopingat atëhera. Në të për jullën të ujë. Lajmë Luli i Votër. Se është kuptona. Po, a e mënë menë Luli në Vogël? Kush? A i se akonë Luli i Vogël? Po, a e mënë menë? A i Luli i Vogël, a i është kushinë jenë. A i nuk akonë zonë së natë kohë. A i akonë shëpturë në shkohë. Qëfar bëndë të Luli Vogël në shkollë? A i kështë e kërë, e kështë e kërë shkollën. E kështë e kërë shkollën, e kështë e mojë që shkëtohë shkollën, e roka zilës, e roka shkëtohë shkollën, shkëtohë shkollën, për dë gjonë. Luli, me fja Luli shkollën. Qëfar moshe kishte Luli Vogël? Luli Vogël, rështë e roka, pasë e akonë, Shizinë, aja kënë parameje, ja, 7-10, 8-10 parameje. Shkon të mira i me mësuesin? Aja shkët dhe mirë me mësuesin, aja e të në shkollë. E dhe kënë në zanë i mirë, në zanë i shprehën, dhe me thonë pikëpa me pjetës. Po qëfar ndodhe i Lulit vetë? E Lulit, të që zënjeli, shëtur shkode, a i ka dek për disa vjetë si ko. Kështu si? A është e vërtet që në të për ju, ju keni qënë shumë dëvarëpër? Po, asa po, për dëvarëpër. Dëvarëpër në konë, të tonë, në të komë. Edhe a i dëvarëpër në konë, edhe unë jemë po një dëvarëpër. Edhe... Kur morët veshë Migjeni ka ndruar jetë,
Si e përjetuat? Kalon respekt. Që e kalon këtë respekt? Së e ka kakon shkrimtar. Së e ka nga të kohë, ka pa bo shkullën për prit. Po kur ka shkullën, ma gjen që ka bo libe. Për mizën i li. Ka shkullën për mizën i li. Vetëm për këta ka shkru. Nuk ka shkru për se... Ka shkru se... Ka lejme dhe ka pa se... Ka një iniciativë shumë... Shumë.